Gazetarja Clodiana Lala dhe grupi i xhirimit të News 24 ndodhen në Deçan, ku kemi bërë her pas here lidhje të drejtë për drejta dhe ka raportuar pranë vendit të ngjarjes është tani ku qëllua autobusi me nxënës. Klibim me njërë me Klodin. Klodi, të përshëndes për sëri, ka rënë në Muzgu tani, sepse kemi patur lidhje të drejtë për drejta të her pas here shme bashkë. Çfarë informacione është reja vinë nga vendin ngjarjes dhe nga hetimet që po zhvillohen? Por nisida përshëndetje, në fakt vetëm pak minuta më parë, një njësi speciale e forcave të policisë sapo është larguar nga vendi i ngjarjes pas një kontrolli të intensivshëm që ka bërë në zonë, duke patur me vete edhe qend për kontrollin e zonës me shpresën për të rënë në gjurmë të autorit të dyshuar të ngjarjes së rëndë që tronditi fshatin Gloçan të komunës së Deçanit në Kosovë me 3 të vrarë dhe 2 të plagosur, ku dy prej viktimave ishin nxënës të shkollës së mesme, pra adoleshent. Megjithatë, unë bashkë me operatorin Zamir Gjolena ndodhemi në vendin e ngjarjes dhe do t'ju sqaroj dinamikën asaj çfarë ka ndodhur, nëse operatori më ndihmon. Prapa krave të mi ndodhet ende autobusi që gani Gjokaj, pra shoferi transportonte nxënësit e shkollave të mesme nga Gjakova në drejtim të Deçanit dhe i shpërndante në të gjithë fshatrat në këtë zonë. Vetëm pak metra larg vendit ku autobusi është përplasur dhe ka rënë në kanal, i është bërë prit rreth orës 19:00 të mbrëmjes së kaluar nga një person i cili sipas dëshmitarve dhe nxënësve të tjerë të cilët i kanë mbijetuar atentatit dhe sulmit me armë, ka dalë përpara, pra i ka bërë prit armatosur, ka qelluar me një kalashnikov AK-47, kryesisht plumbat janë në pjesën e gjamit të përparme dhe janë të orientuar në drejtim të drejtuesit të mjetit të shoferit Gani Gjokaj, i cili për fatë keq ka ndruar jetë në vënd. Për inerci, forcat e policisë thonë se autobuzi ka lëvizur të rreth 20 deri në 50 metra dhe më pas, për shkak se shoferi kishte ndruar jetë, ka dalë jashtë kontrollit dhe ka zënë vend pikërisht aty ku edhe ndodhet aktualisht, pasi nuk është lëvizur nga forcat e policisë përderisa veprimet hetimore nuk janë përfunduar ende. Nëse operatori më ndihmon, në anën tjetër të rrugës janë forca speciale, të cilat vetëm pak minuta më parë kanë lënë në fakt kontrollet, sepse ka rënë tashmë nata dhe është e pamundur për të operuar në zonë. Në momentin që është dëgjuar sulmi me armë, nxënësit kanë telefonuar familjarët e tyre, të cilët kanë ardhur me urgjencë në vendin e ngjarjes. Shoferi kishte ndruar jetë në vend, ndërkohë që dy adoleshentët Ledion Hamzaj dhe Gentiana Mustafaj ishin të plagosur rënd dhe janë transportuar për në spitalin rajonal të Pejës, ku për fat të keq nuk mundën të mbijetonin plagëve dhe ndruan jetë. Ndërkohë një tjetër nxënës, pra një nxënës i tretë, ka marrë plagë në dorë dhe edhe aktualisht që ne flasim është duke qëndruar në spitalin rajonal të Pejës. Ndërkohë një nxënës i katërt ka patur plagë të lehtë, por nuk ka patur nevojë për ndihmë mjekësore. Ndërkohë që ditën e sotme të gjithë nxënësit të cilët kanë qenë në autobus janë shoqëruar për të marrë ndihmë mjekësore për shkak se kanë qenë të traumatizuar. Sikurse thash, nga dëshmitarët rezulton se një person i vetëm, i armatosur dhe i maskuar i ka bërë prit autobusit, ka qelluar me breshëri kalashnikovi duke shkaktuar pasoja të rënda, edhe pse deri më tani nuk është bërë i mundur identifikimi i tij. Pavarësisht se policia dhe prokuroria speciale e kanë hedhur poshtë mundësinë e një sulmi terrorist, pista sipas tyre janë të hapura dhe është duke hetuar në disa pista për të hedhur dritë mbi këtë ngjarje të rëndë, edhe pse hetimet e drejtanishme nuk kanë dhënë rezultat për kapjen e ndonjë autori të dyshuar. Megjithatë, është duke u përpjekur me metoda speciale të hetimit nga njëra anë, por edhe me pyetjen e nxënësve të mbijetuar dhe dëshmitarve që mund të kenë qenë në këtë zonë për të hedhur dritë mbi këtë ngjarje tragjike që sikurse thash ka plakosur zia në këtë fshat. Më herët kam biseduar me familjar të njërit prej nxënësve i cili humbi jetën në këtë atentat dhe në këtë ngjarje tragjike, ndërkohë që familjarët e Gentianës nuk kanë mundur të flasin për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësori. Gjithashtu edhe përfaqësuesi i fshatit Gloçan Mustaf Selmana i shpjegoi pak më herët për News 24 të gjitha rrethanat e kësaj ngjarje. Ajo çfarë të gjithë, jo vetëm familjarët e viktimave, por edhe
të gjithë banorët e këtij fshati dhe në fshatrat përreth kërkojnë me ngul nga autoritetet e Kosovës që të hedhin dritë mbi këtë ngjarje sepse për ta thonë se është e pakuptueshme se si një person i armatosur qëllon me armë mbi një autobus që prej kohësh bënte transportin e nxënësve të shkollave nga Gjakova në drejtim të Deçanit dhe dihej që ky autobus kishte fëmijë të mitur dhe është e papranueshme për ta që të ndodhë një ngjarje në një kohë që do duhet të merren masa për rendin dhe sigurinë. E qartë. Për sa i takon analizës mjeko ligjore, Klodi, sepse në lidhjet e mëparshme përmendëm faktin që trupat ndodhen ende në morg, sepse mjekësia ligjore po kryen veprimet e saj, cilat janë informacionet që vijnë? Zyrtarisht, policia e Kosovës më ka bërë më dije përmes dhënësve të saj se ka përfunduar ekspertiza paraprake e mjekoligjore për viktimat, megjithatë ditën e nesërme ato do të dorëzohen familjarëve të tyre. Për dy nxënësit, sikurse thash, ceremonia mortore do zhvillohet këtu në fshatin e tyre në Tlogjan, do të jetë një ceremoni e përbashkët për faktin se ata kanë lidhur të rritur shumë pranë shtëpitë tyre me njëra tjetrën, ndërkohë që Gani Gjokaj do të ceremonia mortore për shoferin Gani Gjokaj i cili ka vdekur në vend nga plagët e armës së zjarrit do të kryhet në një fshat të Gjakovës. Duhet theksuar se mes Gani Gjokaj dhe Lediona Hamzajt ka një lidhje sepse nënat e dy djemve pra shoferit dhe të nxënësit janë motra dhe ka një lidhje dhe kanë patur ditën e sotme ecë jake dhe kanë shprehur ngushëllime të dyja familjet njëra tjetrës, por ajo çfarë dihet është se trupat e pajjet do të dorëzojnë familjarëve ditën e nesërme, të paktën për dy nxënësit do të zhvillohet ceremonia mortore rreth orës 14, ndërkohë që për shoferin Gani Gjokaj nuk kemi ende një orar të saktë se kur do zhvillohet kjo ceremoni, por ajo çfarë dihet është që ditën e nesërme, ndërkohë që sa i përket ekspertizës paraprake rezulton se të tre personat kanë humbur jetën si pasojë shokut traumatik të aktuar nga plagët e armëve të zjarrit. Faleminderit Klodi për informacionin që përcollet drejt për drejt. Faleminderit juve.